Kemi tani në studio për ta zhvilluar intervistën e paralajmëruar në fillim, e kemi në studio profesor Izas Makën, i cili është njërin nga hartuesit e Kushtetutës, ose më saktë antari i Komisionit për Hartimin e Kushtetutës në vitin 2010. Profesor, mirë se keni ardhur. Mirë se u mëngjes. Nderuar, besoj që keni pasur kohë gjatë ditës që t'i shpletoni materialet dhe ta shihni vendimin për mas të përkohshme të gjykatës kushtetuese, po ashtu edhe gjykimin rreth ankesës ose kërkesës bërë nga deputetët e PDK-s. E nisem me të parën, pra me vendimin për mas të përkohshme, i cili është përfolur shumë dhe është shpritur me shumë kërshërin nga ana e të gjithëve në një farë forme për të parë nëse po pezullohet apo jo dekretimi i Zotit Hoti. Ju si shihni këtë? Unë krejtësisht me kompetencë them se është bërë gabim që nga fillimi koalicioni që ka nxitua për mocion mënyrën që është bërë tjera për qeveri për shkakun se nuk ka mbështetje në kushtetut. Absolutisht nuk ka mbështetje. Ju lutem, në rastin konkret, është fjala për qeverinë e tërheqja. Ashtu quhet në terminologji kushtetutare, nuk ka dhënë tërheqje, po quhet me nenin 100 paragrafin e 2. Për qeverinë në dorëheqje, presidenti ka të drejtë diskrecionale për ta shpërndar kuvendin. E drejta diskrecionale do të thotë është fakultative. E ka vlerësua, po supozojmë, për shkak të rrethanave shëndetësore të jashtëzakonshme që mos të shpërndahet kuvendi. Sa i përket statusit kushtetutar edhe juridik të qeverisë në dorëheqje, nuk ka dispozit fare tjetër. Neni 95, ku pretendon opozita parlamentare me lideret e partive politike parlamentare për të formuar qeverin, nuk ka të bëj fare me këtë rast. Pse? Ja pse. Neni 95, paragrafi pare 2, 3 e 4 i referohen formimit të qeveris pas zgjedhjeve të përgjithshme. Ndërsa neni 95, paragrafi 2 i referohet formimit të qeveris në rastin kur premieri, kryetari, kryeministri, po zonë, ebë dorëheqje, nuk ka dhënë dorëheqje, që bje fjala për shkak të invaliditetit të kategorisë e parë, nuk mund të kryej punë, nuk është shëndosh e mirë, ose për ndonjë shkak tjetër, kur mbetet qeveria pa kryeministër, nuk ka mbet qeveria pa kryeministër. Kjo është çështja shpjegimi dogmatik. Më thonë, objektivi, pa anshëm, absolutisht. Unë bile s'kom kurfra interesi që tanoj për këte apo për atë, për shkak se nuk jam antar jashtë i subjekti politik. Keni qenë për para? Po, aju kom qenë për shkak që parimore kom braktis. Ju thomë këte dhe nëse do një dhe ju të rëgoj. Me që mas mund mere tash dhe kjo si natin da i Jo, nuk është fjala, nuk është, jo, absolutisht. Se do të kisha ra unë vetë poshtë, po t'ishte asisoj. Po unë e kom përgjegjësi ndaj vetë vetës, ndaj kolegëve, konstitucionalist, apo jo, ndaj jush, opinionit. Prandaj kemi ftuar si profesor dhe si njëri ndër hartuesit e Kushtetutës. Edhe tash, hajde po zomë se në vendin tonë nuk bluhet holl po trash. A di si thuhet në popull ballgur. Pe marrim se do të aplikojmë nenin 95 paragrafin e 2. Aty duhet shprehimisht, eksplicite, subjekti politik i parë që ka shumicë të mandateve në kuvend e ka autorizimin për të propozuar kandidatin për mandatare. Ju lutem, kjo është kësaj. Edhe mbyllet çështja, nuk ka klauzë tjetër që nëse nuk do të zgjedhej, do të dështon të bje fjala, nuk ka këtu siç ka në paragrafin 1, 2, 3, 4 të nenit 95, që do të thotë mbyllet. Po e zomë që hajde po shkojmë edhe në raundin tjetër, po zomë. Po për shku në raundin tjetër duhet të përmbyllet raundi i parë. E tash, këtu është një zbrasti juridike, me fort e drejten, mua nuk më kujtohet, qysh nau ka përvjedh kjo. Një kolegi juaj, profesor Kadri Kryeziu, ka qenë ulsen tuaj në fillim kur qeveria ishte shkarkuar, dhe ka thënë që neve, po ashtu edhe ai ka pohuar që ka disa mangësi, por ka thënë që neve si hartues nuk na ka shkuar mendja se do të vjen një kryeminist, një situatë ose një lider partie që do dali pari dhe nuk do të vije që ta marrë pushtetin. Kolegu Kryeziu ka qenë korrekt,
të ke fundit kushtetuta është dokument juridik statik, a jeta shoqërore është dinamik. E ndërmjet statikës të dinamik paraqiten shpërputhje. Konkretisht, mos e marr kohën juve, mungon një klauzë e cila nuk e ka afatin e stipuluar. Qysh me gjithë këta? E tash me qenë se mungon. Tash të neni 100 presidenti e ka të drejten diskrecionale për ta shpërber apo për mos ta shpërber. Është e drejtë e tij. E mirë, nëse e shpërben, nuk mund ta kontestojmë. Nëse jo, nuk mund. Në këtë rast rezulton se kryeministri, i cili është shefi i partisë politike, i lëvizjes, i subjekt politik, që e ka këtë diskrecion kur për ta propozuar kandidat. Sepse nuk e obligon afati, nuk është afati prekluziv, se një juridik, afatet janë shumë relevante, janë kruciale. E me qenë se nuk është kjo, do të thonë, po mbetet se në rrethanat e përshtatshme kur, për shembull, do të shifte të justifikueshme për ta propozuar kandidatin apo kandidatin. A nuk mbeten në diskrecion presidentit për ta gjetur një zgjidhje? Jo, tash është pozicioni të subjekti politik, se merret kjo që është interesi i këtij më tepër, i këtij subjektit, se sa i dikujt tjetër për ta formuar qeverinë. Unë ju them edhe këtë, kom pas shfryzuar oportunitetin e kom shkruar zotrit Faqit edhe zotrit Kurtit, që Pasi ka ndodhur... Jo, para një 6-7 ditëve. Pasi ka ndodhur... Ju kom shkruar, edhe ju kom thënë, nëse doni, e di që doni, ta zgjidhni këtë çështje në mënyrë elegante, edhe në mënyrë korrekte. Për shembull, cila Çe po zon. Propozimi juaj. Presidenti, kryeministri kanë autorizim për të propozuar amendment. Edhe ju kom thënë, nëse ju vjen vështirë, shërbimja, bashkëpunëtor, të çka po diun, unë e pi një kafe espresso. E pi espresso, do më thënë. Derisa të pi një kafe espresso, ja diktoj një kolegu e shtyp, amendmenti kalon nga qeveria në kuvend edhe miratohet. Edhe çfarë do të ndodhte? Do të ndodhte ajo që do duhet të ndodhte, që të bëhej ajo punë që do të ishte e nevojshme për vendin tonë edhe në harmoni me kushtetutën. Shpjegime për amendamentin. Po, amendamenti bie fjalë që nga momenti i certifikimit të zgjedhjeve, përkatësisht i miratimit të mocionit, të mosbesimit, të qeverisë brenda. E tash kjo çështje unë do të kisha thënë 15 ditë, po tash ndoshta kur po të ishim na tren dikush mendon 30, dikush me fjala brenda, po jo më tepër se 30 ditë. Që subjekti politik që ka shumicën në kuvend e propozon kandidatin, përkatësisht kandidatin për mandatar. Edhe kushtetuta parashet? Edhe u zgjidh që është, po nuk është ky afat. E me qenë se nuk është, mbetet në jurisdiksionin. Në shtesë, jo profesor, po thoni që do të përcaktoj një afat kohor, apo? Po, kjo është, na e shuim këso, vakum juridik, gap in law, më thonë, nuk ka afat. Po, si do të plotësoj kjo zbrastiri juridike? Kjo do të plotësoj me një propozim amendment që do të miratoj në kuvend. Dhe i cili do të parashitet një afat kohor, deri kur ka drejt Po, bie fjala 15 ditë. Edhe do të mbyllë çështja. Edhe një shpjegim aty në vazhdim. Në qoftë se brenda 15 ditë nuk e pa. Kjo ligjërisht mund të bëhet pa problema, po? Si mund, po mund të bëhet. Dhe ju kanë thyer përgjigje nga dita e nesër. Jo, s'mu kanë përgjigje. Nuk më kanë përgjigje. Unë jam mirëtar i madh i konstitucionalizmit edhe i legalitetit. Shteti jon, ju lutem, ne kem kushtetutën që nuk është e përsosur, se s'mund ketë përsosur, apo jo. Edhe kem akte ligjore, që kanë aty këtu. Po, mirë po, ne kem juristet një sentencë që njifet që prej kodit civil të Justinianit, dura lex sed lex. Ligjin që e ke, ligj, se kushtetuta ligj, suprem. Më thonë, atë zbatohet, ajo e siguron legalitetin. Na duhet Kosova shtet juridik. E tash me ligjin që është, kushtetutën që është? Urnani? Me kushtetutën që është, kjo që është me këto mangësit që e përmendet. Me këtë që është, zgjidhja do t'ishte kjo, që rrethanat e jashtëzakonshme që kanë pllakos edhe Kosovën, vendin tonë, dash zoti edhe kalofshin. E me pastaj le të shpallin zgjedhjet e përgjithshme të parakoshme. Ju lutem, sepse nuk mundet kurrësi
subjekti politik që ka fituar zgjedhjet që të lehet anash edhe të formohet një koalicion jo parimor, edhe të formohet një qeveri. Pavarësisht se janë të dy vota që po thonë që janë kundër. Ajo nuk është me rëndësi. Ose që janë pro tash qeverisë ardhshme potencialisht. Se procedura, në juridik, procedura është relevante, kruciale, procedura. Unë erdha të ju këtu, erdha në mënyrën e duhur, nuk erdha pa lidhje, në më thonë, duhet, nëse nuk përfill procedura, nuk është me kvantumi me rëndësi i votave, apo jo. Në procedur duhet realizohet vullneti politik, apo jo. Jo me aklamacion, jo me proklamacion, jo me ovacion. Tash në situatën ku jemi, vendimi do me thosë sipas jush ka qenë adekuat ose i duhur? Vendimi... Për i masës së parakoshme, masës së pezullimit, ose së përkoshme. Unë me folë të drejten edhe e komprit. Po kjo është një çështje që duhet ja vlen për ta justifikua, për ta interpretua kështu korrektisht. Nuk është paragjykues ky vendim, se këtu është çështje para prake procedurore, që do të thotë nuk gjykata nuk është lëshua në vlerësimin e kushtetutshmërisë apo të kundër kushtetutshmërisë. Është parandaluar zgjedhja një qeverie të re. E ka pa të justifikueshme që çështja është e tillë që duhet ndalet një herë derisa të përpunohet lenda. Edhe tash aty është një procedurë. Gjykata e ka rregullor. Dhe çka presni ju që do të ndodhë, profesor, pas 29 majit? Çka do duhej në fakt të ndodhë? Po tash nuk mund të jetë ndryshe. Kryetarja Zonja Rama ja jep lendën një nga gjykatësve që kanë më tepër afinitet në këtë lami. Ai quhet gjykatës referues. E studion mirë, edhe e skicon, e dizajnon projektin, e referon para kolegjit, befjala unë po tisha, unë para juve, kolegjit, e diskutohet, edhe votohet, edhe miratohet vendimi, shpallet vendimi. Tash, mua s'di sa më takon, po me këte se funi si qytetar flas. Po tisha unë një nga antarët e gjykatës, unë kategorikisht do t'isha angazhua që të nullohet procedura e formimit të qeverisë nga koalicioni opozitar, apo jo, që nuk e ka subjektin zgjedhor fitimtar nga zgjedhjet. Në të kundërtën do të bënin shkelje vetë ata, sipas jush, vetë gjyqtarët e gjykatës kushtetuese do ta shkelnin kushtetutën, apo i bie kështu? Tash nuk mund të them asisojt se e kanë autorizimin, ajo quhet edhe diskrecion. Domethënë, asisojt që nuk ka edhe instrument juridik për tu asi, edhe na me qenë se nuk jem në Unionin Evropian, këtu të na përfundon çështja gjykata kushtetutare kur vendos një çështje, ai vendim merret final. Po, a do të duhej që të presnim ndonjë reagim, zoti Smaka, nga jo dhe nga gjithë antarët tjerë që kanë qenë hartues të kushtetutës, nëse shihni që para syve t'juaj po ndryshohet një diçka për cilën ju jeni të sigurt që nuk duhet veprohet ashtu. Në rastin konkret, nëse gjykata kushtetuese vlerëson që presidenti nuk e ka shkelur kushtetutën, gjë që ju po e thoni se do të ndodhë në rast se procedohet tutje, çka do të veproni ju hartuesit e kushtetutës? Pa i tash, bje fjala unë, po flasë për veti, unë kom shkrua rregullisht, shumë kom shkrua, edhe shkruaj zakonisht, publikoj me përgjegjësi apo jo, profesionale edhe etike, apo jo. Tash, bje fjala, në qoftë se gjykata kushtetuese do të thoshte se për shembull, mirë është veprua, atëre na mund epim opinione, po nuk janë relevante, sepse opinioni i gjykatës është definitiv. Pse jeni ju kundër, ose pse do të votonit kundër, ose do ta jepni mendimit kundër formimit të qeverisë në këtë formë pa fituesin e zgjedhjeve? Për t'ju shmangur precedentet e mundshme të ardhmen, apo është thjesht çështje parimore se duhet të jenë qeveri gjithmonë i pari? O çështje parimore. Çështje parimore edhe në republikat parlamentare, subjekti politik fitimtar e ka prioritetin. Se këtu ka... Tash mendimi i palës tjetër pra i LDK-s, a kësë të tjerëve është se janë shumica, po janë 32 kundër ish qeverisë. Vendimi i tyre është vendim politik, se është etja e madhe për pushtet.
Ju lutem me njëherë shkuan me propozim që të fryhet qeveria. Unë e marrë si ekzemplar Zvicrën, ju lutem. Zvicra e ka bugjetin afer 40 herë më të madh se sa Kosova. E ka qeverin prej 6 ministrave. 7 janë krejt mirë, por një vit njeni prej tyre është kryeministër. Dhe më thënë, 6 ministra. Si pas logjikës tonë, të këtyre partive politike opozitare që po donë me formua këte, po zamë, 4-5 zëvens kryeministre, mos nuk djetë numri, më thonë, ishte një variant 22 ministrije që ka po djetë. Si pas logjikës tonë, tash po thonë tonë, apo jo, Kosova, Zvicra duhet i kishte 100 ministra e ministri, se e ka bugjetin apo e tjilë. Më thonë, nuk është mirë se kjo nuk shkon asë në favorin e paras publike, e të qytetarit tonë, se shumica e qytetarve janë të varfër edhe e përjetojnë shumë rëndë këte shpenzimet e argjimet maramendësisht të larta e të pa përgjeshme të pushtetarve tanë. Më thonë, edhe në qeveri, natyrisht, që nuk ka nevoj. Une, t'ja thonë me këtë detalj. Kure ka pas themelua zoti Pacolli partin politike, akere, unë kom qenë nga në kryetarët asaj partije, po për shkaq që parimore kom bashkua. Edhe mua më ka pasra hise për të berë segmentin e projektit të këti politik të akeres. Për qeverie këto atjera. Më thoshte, zoti Pacolli, profesor, vetëm 7 ministri, mas shumë tjilë, ma thoshe, në shkojmë deka nënci. Jo, 7 janë mjaftë. Maksimumi. E kem pas bua si sojtë, dhe ka qenë miratua. Mirë, po kur erdhë puna në koalicion, 2 deputet, 4 ministri. Kjo është iracionale. Ndërko, është komentuar shumë në për rrjetet sociale edhe argumentime që ka bërë vetëvendosja e që ka përmendur ose cituar Kushtetutën e Serbisë në lëndën e saj. Unë sa jam i informuar... Ka qenë edhe një sqarim pastaj i vetëvendosjes që thonë se këta ka qenë kundër argument. Këta hartuesit e këti ta shuim kushtimisht peticion, kërkesë ju kanë adresuar gjykatës kushtetutare, kanë marrë një krahasim. Si është në Serbi e kanë apostrofua që nuk do duhet ishte si në Serbi. S'pakut kështu, une jam i informuar. Po nuk e kom pate, të ke fundit ju lutem, nuk është kurfra blasfemie. Bile ajo nuk ka studim, pa i qitë një 67 kushtetuta, 67 shteteve relevante, edhe këty në fësinje këtu me pa që shopuna, se na nuk mund të krasohem me shtetet e Bashkuar të Amerikës. Kushtetuta e shtetet e Bashkuar të Amerikës i ka 7 nene, ata i quajnë artikull, edhe 27 amendmente, ama është për 1787. Po na duhet marrim një Malzi, Macedonin, Shqipërin, Serbin, Kroacin, apo Hungarin, eventualisht Austrin. Kështu që unë nuk shof aty, ndoni në qofë se e kanë marrë me qëllim krahasimtar për të nxjerrë konkluzione racionale që shkojnë favorin e kërkesës së lëvizjes vetëvendosje. Me qenë se përmendet zotin Pacolli dhe tha se kene qenë pjesë e partisë e tij, ka pasur dje, ka qenë kryelani në mediat kosovare, por edhe të rajonit, fillimisht të refuzimin si sta që është bërë për të atëruar në Prishtinë, me pas qëndrimin në Tiranë, vendodhja ati nuk dije ku ishte, erdhi dha disa deklarata, u tha paka shumë se është i frikësor se mund të arrestohet nga ana e policisë. Cili është komenti juaj për ta? Për këtë situatë, edhe duhet të arrestohet në rast se do të shkoj në fakt e kalon tash se s'mund të shkoj në instancë nuk ka veç. Relacioni personal, si unë e përdori shpesh cum laude, ndërimet. Mirë, por zoti Pacolli është qytetar, para se të gjithave. Mande i vinë këto tjerat, këto janë efemere, sot mund të jetë kryeministër, nesër mund të mos jetë, e kështu me radhë. Është edhe një sentencë latine prej kodit të civil të Justinianit, shekullin e 6, që thot, sa ma shumë pushtet, ma shumë përgjegjësi. E ju e kundërta, e të na është e kundërta. Pushtet shumë, fare përgjegjësi. Ta shte marim, apropo me këte, po zam,
është profesori Gruda, që unë kom kolegialitet me te dhe respekt. E kom pyrë për para, more, a ke pas rast lezojsh, unë s'kom lezua, që shteti që e pranon një shtet, t'ja tërheq pranimin. Nuk ka. Shtetin tonë, 17 shtete, që na kanë pas pranu i kanë tërheq. Në fakt edhe disa profesorë tjerë, thashtë nuk duhet hy në fushën marrëdhënie ndërkombëtare, por thonë që nuk ekziston në fakt tërheqja e njohës, sepse është llogaritë se ku njeriu kur e njeh dikën më në kot, se nuk po heki njohjen. Tash po duam ndalë këtu. Kjo është çështje shumë interesante e bile, unë ju sugjeroj për ta trajtuar me njerëz kompetent. Përgjegjësia morale, përgjegjësia objektive, politike, juridike, përgjegjësia objektive. Është pozom, unë jam pozom ministre, jam sot këtu, ndodh një aksident kush e diku, mua më takon ai përgjegjësi. Unë nuk mund të them kom pas alibi. Edhe nuk ndodhi, se kudo po t'ishte ndodh, në shtetet e Unionit Evropian, në SBA, në Kanada, qeveria do t'ishte ra. Për 17 shtete mund të tërheq, nuk ka ra qeveria. Po as ministri i punëve të jashtme nuk e ka pat rrugës për të vendorheqje.